Muzika është jetë për baritonin Bergjini. Në momentin që nuk do këndoj, nuk duhet roj. Dhoma e provave është vendi i tij preferuar, ku shtrohet të paktën 4 orë në ditë prej 30 vitesh. Më mirë vonë se kurrë, kështu e cilëson marrjen e titullit mjeshtër i madh, por e gëzon fakti se ky nderim mori rrugën institucionale. Nuk pata emocione fare, sepse e pa shumë të merituar, edhe shumë të vonuar. Për 3 dekada në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit, ai ka skalitur mbi 30 karaktere, personazhesh, por shpërblimi monetar ka qenë qesharak. Dyfishimi rrogave për solistët premtuar nga kryeministri Rama, pas mbrëmjes gala të rikonstruksionit të operas, ende nuk ka ndodhur. Paga e solistëve tanë është zakonshme. Është plotësisht e udhës të dyfishohet qysh nga viti jashtë. Ende nuk e keni marrë këtë pagesë shtesë? Jo, nuk e kemi marrë, por unë gjithmonë dëshiroj që të pranoj atë fjalën e kryeministrit që thotë unë atë që them e bëj. Keni patur një zë zyrtar nga institucioni jo, për këtë vëllë? Nuk e kemi akoma. Rolet e ti të preferuar janë Zhermoni, Skarpja, që nuk i shlujet let nga kujtesa. Çdo koncert është një histori më vete, është një ndjenjë më vete, është një emocion më vete. Por këto që dallojnë më shumë pas është kjo që thatë ju, me vështirësia në me pësimin e një si qusha, paralizm parciale, si qusha. Në skenë, do më kur më vrau, Toska në fund, si pas rolit, unë së pëngrisha më. Në momentin që u përmenda, do më thash, shikoj një ku jam këtu, ku ndodhem. Më thanë edhe që nuk do përsh më rolit më dhaja, se i ka jash për të marrë një okej okay që... Po ti bërë? Po unë fillova me Rigoletta sa erdha, pas me rolin më të vështirë të baritonit. Ylbergjini është nga ata artistë që ka derdhur djersë dhe mund për të arritur që të shkruaj historinë e tij si baritoni mirë njohur i skenës së Teatrit të Operës dhe Baletit. Unë kam qenë një artist që të mirat nuk më kanë ardhur vetë. Do më thënë kam punuar shumë, kam djersitur shumë, jam munduar shumë që të arri një gjë. Kam qenë luftë me veten time, me profesionin, me objektivat që duhet arri. Baritoni Ylbergjini ka dhënë jetë personazheve të shumta, jo vetëm në skenën shqiptare, por edhe në atë ndërkombëtare.